Në Shqipëri shkon më shumë se 5.000 numri i njerëzve që nuk dëgjojnë, ndërsa problem vjen të mbetet numri i ulët i interpretëve që duhet u vinë në ndihmë këtij komuniteti. Ndërsa rendit disa nga arritjet e bëra, kreu i organizatës së njerëzve që nuk dëgjojnë në Shqipëri, Florian Rojba, thotë se nevojat më të mëdha janë ato në shëndetësi, polici apo edhe në shërbime notariale për ndarje pasurie. Se janë mbi 5.000 njerëz që nuk dëgjojnë në Shqipëri, pasi ka dhe raste të padeklaruara. Në gjithë botën është një shifër prej 70 milion, por duke bërë llogaritjet nuk mjafton numri i interpretëve. Ne kemi 4 interpret, ku njëri ikën dhe vjen her pas here. Pra 3 gjithsej, dhe i falenderoj të treja vajzat, pasi për mua kanë qenë një mbështetje shumë e madhe. Me të gjitha takimet që ne kemi bërë me ministrit përkatëse, është shumë ngarkesë për ta. Në konferencat që Anat zhvillon, në takimet që unë bëj me institucionet të ndryshme, komuniteti ka nevoj për shumëll edhe tek regjistrime në e-Albania, sepse nuk din të përdorin, të marin shërbim të mjeku, apo kudo tjetër ka nevoj. Ndërsa ndan për publikun momentin që e ndryshoj për gjithë një jetën, Loriani thot se sot gjërat ka ndryshuar mjaft. Unë kam lindur fëmijë që dëgjoj, në moshën 2 vjeç e gjysëm, kam pasur një aksident dhe jam goditur në pjesën e mbrapsme të kokës. Dhe aty mua më dëmtua dëgjimi. Me sa familjarët më kanë treguar, kam qenë shumë konfuz. Dhe pas kësaj, unë ndiqja vetëm lëvizjet e satingujt. Imitoja lëvizjet kur doja një akullorje për shembull. Dhe aty e kam kuptuar prindërit që kam dëmtuar dëgjimin. Por për fatin tim të mirë, prindit e kapën në kohë dhe më futën në institutin e fëmijëve që nuk dëgjojnë, që unë të mundja. Megjithëse sot, mentaliteti ka ndryshuar shumë dhe njerëzit që dëgjojnë mendojnë se ne mund t'ia dalim. Trajneri i gjuhës së shenjave Klisman Ibrahimi, i cili prej 16 vitesh punon në Anat si kërkues dhe dokumentues i shenjave shqipe, flet edhe për simbolin e shqiponjës me duart e kryqëzuara. Në vitin 2005 është botuar fjalori i parë i shenjave të gjuhës shqipe. Teknologjia nuk ka qenë kjo që është sot. Shenja është e komunitetit të njerëzve që nuk dëgjojnë, por duke marrë një konotacion kombëtar merr më shumë emocion dhe përdoret tashmë nga të gjithë. Është 100% shqiptare. Sikundër në gjuhën shqipe themi Shqipëri, ne përdorim këtë simbol. Në vitin 1996, Shqipëria është bërë për herë të parë anëtare e Organizatës Botërore të Njerëzve që nuk dëgjojnë.